Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari, mbrëmjes këtu na 2CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Autoritetet shqiptare saktësojnë se nuk ka të prekur nga koronavirusi në Shqipëri, por ndërsa njoftohet për dyfishim të masave të kontrolleve në pikat kufitare, nga Kakavia sot erdhi një tjetër realitet, ai mungesës mjekëve. Shkon në 6 numri viktimave dhe 230 të prekurve nga koronavirusi në veri të Italisë, janë izoluar 11 rajone, ndërkohë në alarm janë edhe vendet e tjera europiane që shtojnë masat parandaluese ndaj COVID-19. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë ditarit do të ndiqni. Kreu i shtetit Ilir Meta ju drejtua personalisht strukturës posaçme antikorrupsion ku depozitoi padin ndaj ministres së drejtësisë Tilda Gjonaj si të përfshirë në veprimet e mazhorancës për kapjen e institucioneve të pavarura. Mbrojtja e kushtetutës kryet detyre presidentit, u shpreh Meta. Kalimi në varësi të Ministrisë së Brendshme të Agjencisë së Administrimit të Pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara mori votat pro të mazhorancës në Komisionin e Ligjeve. Paketa anti-KÇK me ndryshimet e reja ligjore pritet i kalojnë kuvendit në 5 mars. Mirëmbrëma, kur krismat e para të koronavirusit u dëgjuan në kinën e largët, e gjithë bota e pa me një indiferentizëm si çdo viroz stinore që lë gjurmë për disa javë dhe më pas zhduket në heshtje. Por vrulli me të cilën përparoi kjo sëmundje dhe numri i madh i vdekjeve, veçanërisht gjatë muajit të fundit, bën që të krijohet ankth dhe frikë në të gjithë botën. Sot, edhe shtetet më të fuqishme të botës janë në gjendje alarmi, shumë të tjera ndërkohë kanë marrë ose paralajmëruar masa drastike izolimi. Frika ka mbritur edhe në derën tonë, teksa në Itali në fqinje numri të prekurve dhe të vdekurve po rritet orë pas ore. Por cila është situata në vendin tonë, çfarë masash janë marrë dhe si mund të ruhemi nga ky virus? Cilat janë moshat dhe kategoritë më të rrezikuara, si po reagon e gjithë bota dhe kur mund të çlirohemi nga kjo frikë? Për të gjitha këto pikpyetje do të diskutojmë në këtë edicion informativ me koleget Ornela Joti dhe Rosalba Bejton. Në Itali deri më tani janë konfirmuar 6 persona të vdekur, ndërsa në Shqipëri frika për ardhjen e këtij virusi është rritur gjatë 24 orëve të fundit. Do të flasim për koronavirusin në pjesën më të madhe të kësaj hapësire informative. Do të nisim menjëherë me një komunikim të drejtë për drejtë, siç e shihni kam në komunikim kolegen Ornela Joti, e cila gjatë ditës së sotme ka ndjekur mbledhjen e task forces ndërinstitucionale të shëndetësisë që po ndjek këtë situatë. Ornela, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, sot u mblodh task forca që kryesohet nga ministrja Ogerta Manastirliu. Në përfundim të saj, çfarë u vendos? Përshëndetje Arlind, për të theksuar atë që thatë edhe ju pak më parë, ndihet le të themi edhe frika, por edhe paniku i qytetarëve shqiptar, duke u referuar situatës që po ndodh në Itali në fqinje, ku si numri rasteve, po ashtu edhe i viktimave është duke u shtuar nga koronavirusi. Ndërkohë sa i përket grupit task force, duke se edhe Shqipëria nuk përjashtohet le të themi nga paniku, pasi në orët e mbrëmjes, jo më larg se një orë më parë, sërish është mbledhur grupi task forces, veç mbledhjes para ditës në orën 9:30, sërish ka pasur një mbledhje të dytë ku sipas informacionit më të fundit të dërguar nga Ministria e Shëndetësisë, tashmë bëhet fjalë për 8 persona të dyshuar, ku të 8 janë nënshtruar analizave në Institutin e Shëndetit Publik dhe po sipas informacionit zyrtar, të 8 kanë rezultuar negativ. Por ajo që vjet re Arlind, të paktën në njoftimin zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë, gjë që nuk është vënë re në njoftimet e mëparshme, flitet si për autokarantinën, të cilët personat duhet ta ndërmarrin vetë në rast se vënë re shenja apo simptoma të ngjashme me gripin dhe njëkohësisht të koronavirusit, por edhe me vendet e karantinës që është duke përgatitur Ministria e Shëndetësisë. Ndërkohë që doja të citoja një pjesë të qëndrimit zyrtar të Ministrisë së Shëndetësisë, ndryshe nga të gjitha qëndrimet e tjera. Citoj: rritja e cilësisë së mjeteve mbrojtëse personale për të gjithë hallkat e shërbimit nga pikat kufitare në strukturat shëndetësore spitalore dhe deri në nivel të diagnozës laboratorike është e konfirmuar. Gjithashtu, task force theksoi se do të vijojë masa e paracaktuar për vetë karantinim të personave që vinë nga vende me shpërthim komunitare të virusit. Bëjmë dije nga komuniteti teknik se tashmë janë vlerësuar disa vende për karantinim në rast se do të jetë e nevojshme.
Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë Arlind i bën thirrje të gjithë qytetarëve që në rast shenjash apo simptoma të gripit që sigurisht fillesat i ka të ngjashme me virusin COVID-19, duhet të telefonojnë në numrin e urgjencës 127 për të marrë më pas rekomandime se si duhet të vijojnë apo do të jetë shërbimi i urgjencës që do të marrë personat që mund të kenë shenja të gripit. Por gjithsesi, në lidhje me mbledhjen e paradites që ka zhvilluar Ministria Manasriliu së bashku me grupin Task Force, ajo theksoi nëse do t'i mbetemi qëndrimit të deri tanishëm, nuk do të ketë mbyllje të kufive me Italinë, por as të shkollave në Shqipëri, pasi sipas ministres, deri në këtë moment që po flasim, Shqipëria nuk ka asnjë rast zyrtar të prekur me koronavirus. Le të ndjekim kronikën e përgatitur Arlind për të folur ndoshta sërish për tjera. Shqipëria nuk do të mbyll kufit me Italinë. Gjatë mbledhjes së Task Force-s në aeroportin e Rinasit, Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manasriliu deklaroi se situata do të vlerësohet sipas shkallës së rrezikshmërisë. Ndërkohë deri tani, në vendin tonë nuk ka asnjë rast të prekur me virusin e ri korona. Shqipëria deri më tani nuk ka asnjë rast të konfirmuar me koronavirusin e ri. Mbyllja e kufimeve realizohet në një moment të caktuar kur paraqiten raste apo kur kemi një situatë të epidemisë apo një situatë me shpërhapje të gjerë, që edhe në ato raste nuk vendosen masa agresive kombëtare, por izolohet lokalisht rasti dhe më pas zhurmohen kontaktet duke u vendosur masa të sigurisë të zonave specifike të caktuara. E pyetur nga dy CNN, Ministria Manasriliu deklaroi se nuk do të ketë as mbyllje të institucioneve arsimore në vend. Kreu i Shëndetësisë ka urdhëruar masa të shtuara higjieno-sanitare në çerdhe, kopshte dhe shkolla. Kam firmosur urdhrin për masat e shtuara higjieno-sanitare në strukturat e arsimit parauniversitar dhe strukturat arsimore në përgjithësi. Gjatë komunikimit të përditshëm të grupit Task Force, autoritetet shëndetësore i bën apel popullatës të respektojë masat e higjienës ashtu si me gripin e stinës, si dhe mos përfshihen nga paniku. Na duken ndonjëherë sikur janë gjëra të thjeshta, ato po themi këshilla që rekomandojnë ekspertët e shëndetit publik, siç janë masat higjieno-sanitare, larja e shpeshtë të duarve, apo të tjera masa që ndikojnë drejt për drejt në ruajtjen e shëndetit të popullatës, janë masa të thjeshta, apo janë masa të provuara shkencërisht që funksionojnë dhe ulin. Me shtimin e rasteve dhe viktimave në Itali, janë shtuar kontrollet në pikat kufitare, toksore dhe ajrore me vendim qinjt. Ndërkohë, vetëm 24 orët e fundit kanë mbërritur në Shqipëri nga vendet e prekura nga koronavirusi 4.500 persona. Ornela, si do t'jetë në vijim komunikimi i Task Force-s me qytetarët? Përballë kësaj situate, Arlind, sigurisht Ministria e Shëndetësisë ka zgjedhur një komunikim publik dhe direkt me publikun përmes mbledhjeve të Task Force-s, por siç e theksova edhe më herët, vetëm ditën e sotme ka pasur 2 mbledhje të njëpasnjëshme, fillimisht ajo e paradites ku Ministria Manasriliu sigurisht ka qenë më e qetë në deklaratat e saj, ndërkohë që në orët e pasdites mbledhja e Task Force-s ka qenë me dyert të mbyllura, por ndërkohë në rreshta vjere që për herë të parë nga informacione zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë është cilësuar dhe është saktësuar si karantina ashtu dhe autokarantina. Ndërkohë më herët, Arlind, Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manasriliu e pyetur nga dy CNN nuk ka mohuar, por as nuk ka pohuar se një karantinë mund të ndodhet në qytetin e Kavajës ashtu siç u përfol edhe ditë më parë, ndërkohë që burime për dy CNN deklaruan se nuk do të jetë një karantinë vetëm në rast se do të kemi raste të prekura me koronavirus, do të jenë disa institucione, sigurisht institucione shëndetësore që do të vjenë në shërbim të personave që do të kenë nevojë për karantinë të ndryshe për izolim nëse do të jenë të prekur nga koronavirusi, ndërkohë që një mundësi është edhe spitali infektiv, madje shefja e shërbimit në Eda Çomo më herët ka deklaruar që 2 katët e para të spitalit infektiv mendohet në planet është që të boshatisen për të liruar vendin të gjithë personave nëse do të kemi të prekur nga koronavirusi. Dua të theksoj, Arlind, që paradite kemi pasur
vetëm 6 raste të dyshuar dhe të konfirmuar si negativ me koronavirus, ndërkohë që në orët e pasdites numri ka shkuar në 8, por që për fat të mirë, të 8 të dyshuarit dhe që janë nështruar analizës kanë rezultuar negativ. Ndërkohë në Institutin e Shëndetit Publik, prej disa javësh kanë ardhur, le themi, kitet e nevojshme për COVID-19, ku bëhen analiza dhe për 8 orë del rezultati përgjigja nëse je pozitiv apo negativ nga koronavirusi, që sipas mjekëve infeksionistë fillimisht ka të gjitha shenjat e një gripi stinor. Edhe pse sipas tyre, sigurisht ata janë përpjekur që qetësojnë popullatën pasi gripi stinor që kemi aktualisht AH1N1, por edhe ai tipit B, ka një përqindje më të lartë të vdekshmërisë se sa koronavirusi. E qartë, mirë, unë të falenderoj për këtë pasqyrim të situatës dhe detajet që përcollet. Sigurisht nëse do të ketë zhvillime të tjera, do të jemi në komunikime të ndryshme. Unë falenderoj, ishim me kolegen Ornela Joti. Në pikat e kalimit kufitar në vend, ndërkohë vazhdojnë kontrollet me stafi mjekësore të dy fishuara, por një situatë krejt e kundër ishte ditën e sotme në doganën e Kakavijës, ku nuk kishte asnjë mjek për kontrollet e urdhëruara nga ministria. Prej 2 ditësh të gjitha pikat kufitare kanë dyfishuar personelin mjekësor me qëllim parandalimin e përhapjes në vendin ton të koronavirusit. Por çuditërisht mëngjesin e kësaj të hëne, dogana e Kakavijës rezultonte pa mjek. Siç shikohet edhe nga pamjet, në këtë pikë nuk ka asnjë kontroll mjekësor. Sa kaq në pikat e tjera të kalimit kufitar në vend, personeli mjekësor është dyfishuar. Në Kapshtic, Qafthan, Morin, Muriqan, Porti Durrësit dhe ai Vlorës, prej 2 ditësh kanë shtuar kontrollet me stafet mjekësore, kryesisht ndaj personave që vinë apo kanë kaluar tranzit në vende ku tashme janë konstatuar raste me koronavirus. Shërbimi mbulohet 24 orë, në ditët e fundit, veçanërisht për shkak edhe të ngjarjeve në vendin tonë fshinj në Itali, shërbimi është dyfishuar. Kemi shtu masat, sa i përket në pikën kufitare, bazuar me një survejancë të shtuar sa i përket infeksioneve të aparatit të frymëmarrjes. Kemi shtu personelin, shërbimi është 24 orë, ndërkohë kemi marrë edhe pajisje të mbrojtjes personale për sëmundjet infektive. Krahas stafeve mjekësore në pikat kufitare, janë përcaktuar edhe dhoma të boks, ku do të mbahen personat e dyshuar deri në transportimin e tyre drejt qendrave të përcaktuara nga Ministria e Shëndetësisë. Deri më tani, në asnjë nga pikat e kalimit kufitar në vend, nuk janë konstatuar persona të dyshuar me koronavirus. Një maske e zakonshme kushton deri në 5.000 lekë të vjetra, ndërsa vjetra një mungesë e këtij artikulli nëpër farmaci. Vetë farmacistët, por edhe qytetarët, denoncojnë adysjen e rritjen e çmimit të maskave dhe të dezinfektantëve. Kolegu Mariglen Mulla sjell një pasqyrim të situatës në Tiranë. Alarmi i koronavirusit ka shtuar dukshëm përdorimin e maskave në Tiranë, ndonse ky artikull ka një mungesë të theksuar në farmaci, por edhe kur gjendet, çmimet janë tepër të larta. Ato variojnë nga 500 deri në 5.000 lekë të vjetra. Këtë e pohuan për aty CNN, vetë farmacistët që e shesin, por edhe blerësit. Ne konkretisht në për farmaci maska nuk kemi. Në për depot ku na kanë furnizuar deri tashti nuk ka. Unë nuk mund të abuzoj që një mask e bler 30 lekë të vjetra të shitet 4.000 ose 5.000 lekë të vjetra. Jemi në gjendje alarmi për sa i përket maskave dhe xheli dezinfektues të duarve. Nuk ka gjendje në depo. Kjo është e bukur. Dje mazit ishte 200 lekë maska. Sot e kam bler 1.500 lekë të vjetra, ha? Por kur përdoret më shpesh maska dhe dezinfektanti dhe çfarë efektesh kanë ato? Për persona që janë në gjendje gripale dhe që duan të vizitojnë persona në spital, mirë është që t'i përdori. Ne kemi ardhur se kemi bërë në spital, po gjithsesi merr haku, po mendoj që unë jam në studio, ku punoj aty, edhe në zyrë do ta mbaj. Sepse unë kam të bëj me klient, komunikoj, detyrimisht unë do ta mbaj maskën. Urgjenca, pediatria. Është sezon kështu me grip. Maska afërsisht e ka 90% mbrojtjen, nëse përdoret për 8 orë, pastaj humbet mbrojtjen atë. Mirë është që dezinfektuesi gjithashtu të mbahet me vete, sidomos në qoftë se vizitojmë vende publike, dhe sa më pak aq më mirë do ishte. Larg vendeve publike, përdorimit të tualeteve publike, gjërave të tilla. Janë ato xhele dezinfektuese, disa xhele të tjera, dhe me këtë po shikojmë që nuk ka përsëri një abuzim në çmime.
Megjithatë, farmacistët apelojnë për mos përhapje paniku. Edhe nuk duhet që të shfrytëzojmë, domethënë, rastin që të alarmojmë njerëzit. Edhe pas këtij apeli duket se maskat do të përdoren nga çdo moshë përgjatë kohës alarmit nga koronavirusi. 6 viktima dhe 230 prekur nga koronavirusi në Italinë fqinje, 11 rajone janë të izoluara, ndërsa shkollat janë mbyllur, ndërkohë postobloqet filtrojnë kalimet në zonën e kuqe. Rritet bilanci i viktimave të koronavirusit në Itali. Në të gjithë vendin numërohen 6 të vdekur, të gjithë të moshuar, ndërsa të prekurit janë të paktën 230. Viktima e fundit është një 80 vjeçar në Milano. Lombardia është rajoni që regjistron numrin më të madh të prekurve, deri më tani mbi 160. Italia renditet e treta me zvatrave kryesore të virusit në botë, pas Kinës dhe Koresë së Jugut. Masat e ndërmarra nga autoritetet lokale për të vënë në kontroll epidemin përfshin 50.000 persona. Komunat në karantinë janë 11, ndërsa në Lombardi janë mbyllur shkollat, janë ndaluar tubime dhe aktivitete që parashikojnë grumbullime njerëzish, ndërsa zonat komerciale dhe argëtuese, si klubet apo diskotekat, do t'ulin qepenët pas orës 18. Qyteti kryesor i rajonit Milano duket i boshatisur, me trenët dhe autobusët që qëndrojnë në stacione. Gjithashtu në Veneto, Piemonte, Liguria dhe Emilia-Romagna, po merren masa të ngjashme me Lombardin. Postobloqe kryesore janë vendosur në hyrje të 10 qytetave të Lodignano's, një prej vatrave kryesore të koronavirusit. Në rrugët që çojnë për në zonën e kuqe ka nisur procedurat e filtrimit. Forcat e rendit paralajmërojnë automobilistët se nëse vendosin të hynë, nuk do të kenë më mundësi të dalin. Qytetarët janë të përfshirë nga paniku dhe kanë mësyrë supermarketet, të cilat thuajse janë zbrazur. Në rrjetet sociale publikojnë vazhdimisht imazhe nga ata që duan të blejnë ushqime, por që i gjejnë të boshatisura raftet, ashtu si në romanet apo filmat apokaliptik. Producentja e zhvillimeve ndërkombëtare këtu në A2 Rosalba Bejdo do të jetë në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë hapësirë informative me ne. E kam kolegen komunikim drejtë për drejtë. Rosalba, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë le të përpiqemi të bëjmë një pasqyrë të paktën për rreth Italisë, vendeve të tjera fqinje të Italisë, por edhe në vatrat e tjera nëpër botë. Po të ndalemi tek Europa si fillim. Çfarë po ndodh në Austri apo në vende të tjera pranë Italisë? Çfarë masash janë marrë? Çfarë përditësimesh kemi? Ka frikë në Europë, Arlind, sa i përket situatës në Itali, pavarësisht të thirrjeve të Bashkimit Evropian se nuk ka vend për panik, se Italia po e menaxhon siç duhet situatën. Ka bërë thirrje Bashkimi Evropian për një veprim të koordinuar, i ka bërë thirrje shteteve anëtare. Megjithatë, kjo nuk e ka ndalur frikën mes shteteve të Bashkimit Evropian, sidomos të fqinjve të Italisë, që janë të alarmuar mbi rritjen e numrit të rasteve me koronavirus në Itali, nga e premtja nga 3 raste, kanë shkuar sot në mbi 200 raste. Është alarmante situata. Greqia ka pezulluar ekskursionet shkollore në Itali, ka qenë fundit pra që ka njoftuar këtë masë. Serbia gjithashtu ka këshilluar qytetarët e vet të mos shkojnë në Itali, sidomos në veriun e vendit ku janë pra edhe këto rajonet më të rrezikuara. Franca po zbaton masa parandaluese ndaj qytetarëve që vinë pra nga veriu i Italisë, madje një autobus që erdhi nga Milano u ndalua në qytetin e Lyonit dhe qytetarët do të qëndrojnë në karantinë pra në izolim për një afat të pacaktuar. Megjithatë, si Franca, ashtu edhe Zvicra hezitojnë të mbyllin kufit, ashtu siç kërkoi më herët liderja e Frontit Nacional Marine Le Pen, kërkoi pra mbylljen e kufive me Italinë për të parandaluar përhapjen e virusit, por ministri i shëndetësisë në Francë tha se nuk është e nevojshme të mbyllen kufit për momentin dhe kjo nuk do të bëjë asgjë për të frenuar përhapjen e virusit. Gjithashtu, Austria ndaloi për disa orë lidhjen hekurudhore me Italinë e veriut, pasi u dyshua për 2 raste me koronavirus, por menjëherë pasi kjo u përgënjeshtrua, linja qarkullimi rifilloi si normalisht. Ndërkaq, një avion me pasagjerë nga Roma është ndaluar në Mauritius, në Oqeanin Indian, dhe pasagjerëve u është thënë që duhet të qëndrojnë në karantinë për një afat të pacaktuar ose në të kundërtën do të kthehen në Rom. Por duhet thënë, Arlind, se edhe vetë jugu i Italisë nuk i do qytetarët e veriut në këto momente, pra sepse situata në veri duket kaotike. Megjithatë, për më shumë mbi situatën në Europë, unë ju ftoj të ndiqni kronikën. Shndërimi i Italisë në vatrën kryesore të virusit në Europë ka alarmuar kontinentin e vjetër, e veçanërisht vendet fqinje që po mendojnë mënyrat se si të mbrohen. Kjo pavarësisht të thirrjeve se nuk ka vend për panik.
BE ka besim të plot tek autoritetet italiane dhe vendimet që po marrin. Nuk ka vend për panik. Ndërsa mbyllja e kufive është ende një skenar drastik, Franca, Zvicra dhe Austria nuk përjashtojnë mundësinë e masave të forta në rastin se situata do të përkeqësohet. Rumania ka vendosur të mbajë në karantinë të detyruar prej 14 ditësh të gjithë ata që vinë nga zonat e prekura në Lombardi dhe Veneto, ose që kanë kaluar në këto komuna. Austria ndërkaq bllokoi lidhjet hekurudhore me Italinë për disa orë, pas lajmit të 2 rasteve të dyshuara në një tren. Duke u përgjigjur kërkesës së Marine Le Pen për mbyllje të kufive në Francë, ministri i shëndetësisë në këtë vend, Oliver Véran, tha se kjo nuk do të kishte asnjë kuptim pasi virusi nuk ndalet në kufi sipas tij. Edhe Air France vazhdon të operojë normalisht fluturimet për dhe nga Italia, ndërkaq Bashkimi Evropian bën thirrje që shtetet anëtare të koordinojnë masat ndaj përhapjes së epidemisë. Komisionerja Europiane për Shëndetësinë Stella Kyriakides pohoi se një mision i organizatës botërore të shëndetësisë do të shkojë në Itali të martën. Komisioneri për menaxhimin e krizave në BE, Janez Lenarčić, tha se Bashkimi Evropian do të akordojë mbi 230 milion euro për të ndihmuar në luftën globale kundër koronavirusit. Kjo është ajo se çfarë po ndodh në portat veriore hyrëse apo dalëse të Italisë për komunikimeve të Italisë me Austrinë apo vendeve të tjera europiane dhe masave që ato kanë marrë, po ndërkohë Rosalba, në vendet të tjera, në vatra të tjera ku ka raste të konfirmuara të koronavirusit, çfarë zhvillimesh ka patur? A ka patur një rritje të bilancit gjatë paktën le të themi 24 orëve të fundit? Çfarë ka ndodhur? Në fakt, Arlind, është paradoksale sepse në Kinë që ishte dhe vatra kryesore e virusit nga u përhap pra koronavirusi, rastet kanë filluar të shënojnë në rënje, çdo ditë shënohen gjithmonë më pak raste. Aktualisht ka mbetur në 79.000 numri i rasteve të prekura në Kinë, ndërsa të vdekurit janë rreth 2600, por çdo ditë gjithmonë shënohen më pak viktima. Korea e Jugut është vendi i dytë, është vatra e dytë e koronavirusit me mbi 700 të prekur dhe 8 viktima. E treta është pikërisht Italia jonë në fqinje që siç tham ka shënuar pra mbi 220 raste edhe viktima të shumta. Më pas renditet Irani që gjithashtu ka patur një rritje të vrullshme të rasteve me koronavirus. Burime të pakonfirmuara flasin për 50 të vdekur, por Ministria e Shëndetësisë refuzon ta konfirmojë këtë shifër dhe thotë se ka 12 viktima në Iran dhe rreth 50 të prekur. Janë këto pra vatrat e reja të virusit, ndërsa në vendet të tjera duket sikur virusi është kontrolluar dhe po mbahet nën kontroll. Organizata botërore e shëndetësisë ka dalë në një deklaratë pak më parë ku ka thënë se bota është në prag të një pandemie globale, jemi më shumë pranë pandemisë më shumë se kur, dhe kjo pikërisht krijimi të vatrave të reja siç ishte ajo e Koreas së Jugut, Italisë dhe gjithashtu Iranit. Megjithatë është ende herët, nuk e ka shpallur OBSH, nuk e ka shpallur ende pra pandemin globale. Megjithatë, lidhur me situatën në botë, unë juftoj të ndiqni një kronik. Përhapja e shpejtë e koronavirusit jashtë Kinës ka shtuar frikën se situata mund të përshkallëzojë në pandemi globale. Shumica e rasteve janë në Kinë, por ditët e fundit Korea e Jugut, Italia dhe Irani po përballen me një rritje të vrullshme të rasteve me virus. Pandemia nënkupton se një sëmundje mund të përhapet me lehtësi nga personi në person në shumë vende të botës. Kreu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë Tedros Adhanom Ghebreyesus paralajmëroi se dritarja e mundësisë për kontrollin e virusit po ngushtohej. Paul Hunter, profesor për mbrojtjen e shëndetit në Universitetin e Anglisë Lindore në Britaninë e Madhe, tha se rritja e numrit të personave të prekur jashtë Kinës ishte ekstremisht shqetësuese. Pika e kthesës pas së cilës kufizohet mundësia jon për të parandaluar një pandemi globale, duket shumë më afër pas 24 orëve të fundit. Në Kinë të infektuarit që kur virusi u shfaq në fund të vitit kaluar janë 77.000, ndërsa viktimat mbi 2.600. Mbi 1.200 raste dhe mbi 20 viktima, ndërkohë janë konfirmuar në 26 vende të tjera. Korea e Jugut, vatra më e madhe e virusit jashtë Kinës, numëron mbi 830 të prekur dhe 8 viktima. 7.700 trupa ushtarake janë vendosur në karantinë pasi 11 pjesëtar u infektuan. Irani konfirmon zyrtarisht 12 viktima dhe mbi 40 të prekur, por një deputet i cituar nga mediat lokale flet për rreth 50 të vdekur vetëm në qytetin e Qom. Të hënën Iraku, Afganistani, Kuvajti dhe Bahreini raportuan rastet e para të gjitha të lidhura me njerëz që kanë ardhur nga Irani. Korea e Veriut ka vendosur në karantinë 380 shtetas të huaj në përpjekjen për të frenuar përhapjen. Niveli i vdekshmërisë së pacientëve të infektuar nga COVID-19
duke të jetë mes 1 dhe 2%, edhe pse përqindja e saktë sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë nuk dihet ende. Kjo është edhe ajo se çfarë po ndodh kryesisht në vatrat e tjera të koronavirusit në vendet kryesisht aziatike. Unë falenderoj kolegen Rosalba Bedo për këtë pasqyrë pra për Europën dhe situatën në Azinë e Largët rreth koronavirusit. Ne ndërkohë do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt. Një studiues në Universitetin Mjekësor të Harvardit mendon se bota do të arrijë ta mund virusin e ri që sipas tij nuk është më i rrezikshëm se gripi sezonal. Correctly points out the seasonal flu is much more prevalent. Gripi sezonal është më i përhapur dhe shkakton më shumë vdekje se sa COVID-19. Në Shtetet e Bashkuara, vitin e kaluar rreth 34.000 amerikan vdiqën si pasojë e gripit sezonal. Është një numër masiv, por duket se vëmendja është te koronavirus. Kjo për faktin se është një virus i ri dhe njerëzit janë më të predispozuar të fiksojnë gjërave që nuk i kuptojnë. Mendoj se duhet të qetësohemi dhe ta shohim gjithçka në perspektivë, të praktikojmë higjenë të mirë dhe të përdorim dezinfektant. Do të vi momenti që do të kalojë dhe ne do ta kapërcejmë këtë situatë. Rreziku nga koronavirusi shtyu kryedemokratin Basha që të zhvillonte një takim me ekspertë shëndetësisë. Në përfundim ai kërkoi që propaganda t'u lër fjalën mjekëve. Basha kërkoi një plan të detajuar masash nga qeveria dhe shprehu bindjen se Shqipëria ka mjek të aftë për ta menaxhuar situatën. Qytetarët të akreu i Partisë Demokratike nuk duhet të neglizhojnë shenjat dhe të bashkëpunojnë me strukturat shtetërore. Partia Demokratike ka ngritur një grup të posaçëm pune për monitorimin e situatës së krijuar nga rreziku i përhapjes së koronavirusit në Shqipëri. Kryedemokrati Lulzim Basha, pasi takoi ekspertë të fushave infektive në vend, i kërkoi qeverisë hartimin e një plani të detajuar të masave ndaj koronavirusit. Sot është koha të flasin mjekët, të flasin ekspertët dhe specialistët. Të hartohet plani i detajuar i masave konkrete. Ky plan duhet ndahet dhe shpërndahet me qytetarët në mënyrë që qytetarët të informohen për masat që duhet merren. Lideri i opozitës nuk dyshon në aftësinë e bluzave të bardha për të menaxhuar situatën, por i kërkojnë qeverisë të jetë në lartësinë e tyre. Nuk është koha për propagandë. Vendi ynë ka mjek dhe ekspert shumë të mirë. Ekspertë të zotë, të cilët kanë të gjitha aftësitë dhe përgatitjen e nevojshme për ta menaxhuar këtë situatë nëse ju jepet mbështetja e nevojshme nga institucionet. Kryedemokrati tha se është e nevojshme hartimi një regjistri të personave që vijnë nga zonat e infektuara dhe të mbahen në mbikëqyrje. Qytetarëve u kërkoi të mos neglizhojnë. Ndaj ju bëj thirrje dashur bashkëqytetar, së parit mos neglizhoni asnjë shenjë gripi, qoftë më të lehtën, dhe së dyti të bashkëpunoni me strukturat shëndetësore, sepse përmes bashkëpunimit me to do të jetë më lehtë të menaxhohet situata. Kreu i opozitës shmangu përgjigjen direkte kur u pyet nëse kishte informacion të besueshëm se Spitali i Kavajës do të shërbejë si karantinë, siç njoftoi një ditë më parë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Koronavirusi rrezikon të godasë jo vetëm industrinë e turizmit botëror, por edhe atë të vendit tonë. Operatorët turistik apelojnë për masat menjëhershme, ndërsa deklarojnë se deri më tani nuk janë shënuar anullime në rezervime.
Frika e koronavirusit rrezikon të penalizojë turizmin shqiptar, që po vuan edhe efektet e tërmetit. Tur operatorët shprehen se rëndimi i situatës në Europë mund të ndikojë në uljen e numrit të udhëtarëve, teksa apelojnë për marrjen e masave për të garantuar një sezon turistik pa probleme. Koronavirusi është një element ndërkombëtar botëror dhe ka bërë një frenim pothuajse kudo të turistëve. Njerëzit, pavarësisht se ne nuk kemi vetë raste, kjo nuk është shkak që njerëzit jenë të qetë, do të ketë masa të forta, ka një reagim për këtë gjë, nuk kemi të vetme që kemi këtë qetësim. Ne vetë kemi panajire njërin mbas tjetrit tash në këtë periudhë dhe nuk e dim si të shkojë. Nuk është ndihmues patjetër, edhe prandaj mendoj se do kemi një vit vështirë shumë. Megjithatë, operatorët turistik janë optimist për një përmirësim të situatës, teksa deklarojnë se aktualisht nuk ka pasur anulime të rezervimeve. Edhe operatorët e huaj, me sa i kemi ndjekur në kontaktet që jemi, është një situatë pritshmërie për si do shkojnë situatat më vonë. Rrezikshmëria është e lartë, masat janë ekzigjente për izolime, por shpresojmë që të mos ketë ndikime në industrinë e udhëtimit. Pasi është industria e parë dhe vetme që preket më shpejt dhe më shumë. Afro 2 dekada më parë kur virusi SARS pati shpërthimin e tij, Shqipëria numëronte më pak se 500.000 vizitorë në vit, duke mbajtur një nivel të ulët ekspozimi. Sot hyrjet e shtetasve të huaj i kalojnë 6.2 milion, që së bashku me rritjen e mobilitetit në përbot, vjetra fishojnë rrezikun e prekjes. Mbërritja e koronavirusit në Itali ka vënë alarm edhe autoritetet e futbollit atje. Të gjitha ndeshjet e javës së 26 Serie A të kësaj fundjavë do të luhen pa tifoz. Dueli vendimtar dhe shumë i shumë pritur i titullit në kampionatin italian Juventus-Inter do të luhet pa praninë e tifozëve. Edhe sporti në Itali tashmë do duhet të dorëzohet përballë epidemisë koronavirus që është përhapur me ritme të shpejta në veri të vendit fqinj. Pas shtyrjes së një sër takimesh të javës së 25, Federata Italiane e Futbollit po mendon të njëjtën zgjidhje edhe për ndeshjet e radhës, ku është përcaktuar edhe sfida direkte e titullit. Për të shmangur spostimin e ndeshjeve që do të sillte një kalendar të rënduar, sidomos për Zikaltrit, ndeshjet e ardhshme do të zhvillohen me dyert të mbyllura. Kjo si rezultati një dekreti të bërë zyrtar nga qeveria italiane dhe Ministria e Sporteve, në të cilin lejohet zhvillimi të gjithë aktiviteteve sportiv, por pa praninë e tifozëve. Një propozim i tillë u mbështet nga ana e Juventus që ishte kundër idesë së shtyrjes së ndeshjeve. Zhvillimi i kësaj sfide vendimtare të dielën në mbrëmje i intereson edhe zikaltërve të cilët kanë nisur të shqetësohen për takimet e ngjeshura që e presin në vazhdim. Inter Ludogorets, ndeshja e vlefshme për Europa League, rrezikon të luhet në një fushë neutrale dhe pa praninë e tifozëve. Ndërsa përballja e prapambetur me Sampdorian do të luhet më 20 maj, 4 ditë përpara javës së fundit të kampionatit, ose do të zërë vendin e gjysmëfinales së kthimit ndaj Napolit javën e ardhshme, me këtë të fundit që do të spostohet në një tjetër datë. Ndërsa bota e sportit është vënë në alarm për rrezikun që mund të vijë nga koronavirusi, organizatorët e lojrave olimpike Tokyo 2020 vazhdojnë përgatitje të pashqetësuar. Mediat vendase bëjnë me dije se në Japoni agenda e përgatitjeve vijon rrjedhën normale dhe nuk parashikohen probleme me epideminë. Flaka olimpike do të përshkojë shtetin aziatik në fundin e marsit, ashtu siç e kërkon tradita, dhe data nuk do të ketë shtyrje. Një sër testesh ndërkohë do të zhvillohen për gjatë muajve mars, prill dhe maj. Lojrat olimpike Tokyo 2020 do të nisin në datën 24 korrik dhe do të përfundojnë më 9 gusht. Mirë, do të flasim për të tjera zhvillime nga vendi. Presidenti Ilir Meta u paraqit personalisht pranë SPAK-ut, Prokurorisë Posaçme Antikorrupsion, për të dorëzuar padin ndaj ministres së drejtësisë Tilda Gjonaj, sekretarit saj të përgjithshëm Gentian Deva dhe drejtoreshës së qendrës së botimeve zyrtare Leva Haxhia. Kreu i shtetit i akuzon ata se kanë vepruar si pjesë të një grupi shteti për të kapur gjykatën kushtetuese, siç ka bërë ditur më herët kreu i shtetit. Për këtë, Meta ftoi qytetarët më pas më 2 mars në orën 17 që të dalin në shesh bashkë me të. Kreu i shtetit, Ilir Meta, është paraqitur pranë SPAK për të dorëzuar dorazi një kallëzim penal ndaj ministres së drejtësisë Tilda Gjonaj. Nuk ka ndodhur ngjarje më të rëndë në historinë e shtetit tonë. Ky akt mafios, ku së fundmi, në bazë të provave zyrtare, rezulton e përfshirë
në mënyrë të drejt për drejt edhe celula e strukturuar në krye të Ministrisë së Drejtësisë që përmes shkeljes së kushtetutës, shkeljes dhe dhunimit të shumë ligjeve dhe përmes fallçikimeve të mirë provuara ka tentuar një grup shteti duke rrëmbyer haptasi në mënyrë mafioze i kompetencë që Kushtetuta e Republikës Shqipërisë ja jep vetëm presidentit të Republikës. Kjo është padia e dytë që kreu i shtetit dorëzon në SPAK në lidhje me drejtues të lartë të institucioneve shtetërore. Duke i qëndruar aktualitetit, zoti Meta i ka vendosur një epitet të ri, këtij puçi kushtetues. Të gjithë i pres në 2 mars kundër Murtajos që do të zhbëj shtetin e së drejtës Shqipëri dhe të ekzekutoj përfundimisht kushtetutën e gjithë shqiptarëve. Faleminderit. Mesazhi i parë që presidenti Meta ka dashur të japë në prokurori ka qenë pikërisht një gest simbolik, i cili personifikon atë detarizëm. Nuk ka asnjë vend në Europë që të ketë 3 vjet pa gjykatë kushtetuese, vetëm me qëllimin për ta kapur gjykatën kushtetuese në këtë mënyrë mafioze dhe monstruoze, siç tregojnë faktet dhe të vërtetat. Përplasja mes qeverisë dhe presidentit duket se do të vënë në sfidë punën e prokurorisë së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, e cila duket se qëllimin e saj e kishte pikërisht në hetimin e korrupsionit në nivelet e larta zyrtare. Për A2CNN, Anduena Allabani. Ministre Tilda Gjonaj reagoi në lidhje me kallëzimin penal që presidenti Ilir Meta bëri ndaj saj dhe 2 vartësve të saj në SPAK. Me doza të forta ironia, ajo shprehet se presidenti gjeti kohën të paraqitet personalisht në zyrën e sekretarisë së SPAK. Sipas saj, presidentit do t'i përgjigjet institucionalisht, ndërsa pohon se është gati t'i përgjigjet SPAK-ut. Ministre ndër të tjera thotë se shpresoi që të pranojë punën e tyre edhe ditën kur drejtësia e re dhe SPAK të filloj të godas në shenjat e njohura botërisht si njollat të Shqipërisë, politikanë dhe zyrtarë të lartë të njohur për korrupsionin dhe krimet e tyre në këtë vend, koha që drejtësia të veprojë. Përfundon më tej reagimin e saj ministria Gjonaj. Komisioni i ligjeve miratoi aktin normativ anti-KÇK dhe atë të kalimit të pasurive të sekuestruara në varësi të Ministrisë së Brendshme pas kalimit të paketës në Komisionin e Sigurisë. Dhe atë të ligjeve pritet ndërkohë votimi në parlament. Komisioni i ligjeve miratoi aktin normativ për sekuestrimin e pasurive të paligjshme të vendosura nga aktiviteti kriminal. Në vitin e fundit, policia e shtetit ka sekuestruar asete kriminale në një shumë, pra në total, në vlerën 91 milion euro. Një shumë sigurisht që nuk ka të krahasuar me atë që ne lam në vitin 2013, që nuk ishte asë rreth 1 milion euro. Por çfarë ndodhi, të nderuar deputet? Nga gjykatat, pra me vendim të gjykatave, nga tërë kjo shumë, pasuritë e sekuestruara u katandisën, nëse më lejohet që ta them, vetëm 30.000 euro. Ndonse akti u votua, opozita ngriti disa shqetësime. Kjo gjë dhe kjo luftë nuk do të bëhet shkas për tekalimin e limiteve, dhunimin e drejtave të njerëzit apo dhe thyrjen e kushtetutës. Se ky akt nuk është thirrë më tej, që do të thotë të përfshisë subjekte mbase ose të ketë në qëllim e tyre jo vetëm këta gjyqtarë dhe prokuror, por edhe zyrtarë të lartë të shtetit, të cilët publikisht, zyrtarisht, me letra, me kërkesa drejtuar gjykatës, kanë kontribuar fuqishëm me vullnetin e tyre në lirimin e pikërisht tyre personave subjekt të këtij ligji. Sepse e them kjo, duket sikur ky ligj ka primare syzet e diellit dhe jo themi arritjet në luftën ndaj krimit. Por sipas kreut të komisionit, akti ka natyrë administrative dhe civile, dhe në çdo rast është gjykata ajo që vendos. Ligj antimafia plus, që do të thotë nuk bie ndesh me ligjin antimafia, nuk e pengon zbatimin e ligjit antimafia, nuk e pengon zbatimin e kodit penal, nuk e pengon zbatimin e kodit procedurës penale. Por është një ligj me efekt parandalues, që synon i karakterit administrativo-civil dhe jo penal, që synon masa administrative me karakter personal, masa administrative me karakter pasuror dhe masa administrative me karakter ekonomik. Në votim u miratua dhe kalimi i pasurive të sekuestruara nga Ministria e Financave tek Ministria e Brendshme.
Gjykata e posaçme e apelit ka caktuar datën 12 mars për zhvillimin e seancës parë të dosjes ndaj Sajmir Tahirit. Në orën 9:30 të kësaj date, ish ministri i Brendshëm pritet që të përballet me treshën gjykuese të apelit përbërë nga Albana Boksi, Ertina Kosova dhe Nure Dreni. Tahiri kërkon apelit që të prish dënimin e dhënë për të dhe ta deklarojë atë të pafajshëm. Nga ana tjetër, ish prokuroria për krimet e rënda, aktualisht Spaku, i kërkoi apelit që të fajsojë Tahirin për trafik të narkotikëve dhe grup të strukturuar kriminal. Në shkallën e parë, ish ministri u dënua me 3 vjet e 4 muaj burg për shpërdorim të detyrës, por dënimi u zvendësua me lënien e tij në shërbim prove për 3 vjet. Gjykata e Vlorës ka caktuar masat e sigurisë për 6 personat e arrestuar 3 ditë më parë të dyshuar se kishin trafikuar lënë të rrezikshme me tragedien e linjës Brindisi Vlorë. Për asnjërin prej tyre gjykata nuk pranoi të caktonte masën e sigurisë arrest me burg, siç ishte edhe kërkesa e prokurorisë, por vetëm 2 muaj arrest shtëpie deri në ardhjen e plot të analizave mbi llojin e mbetjeve që janë gjetur në traged. Arrestuarit ndërkohë janë shprehur se ato janë mbetje të remontit të tragedit dhe se nuk kanë bërë asnjë trafik të lëndëve të rrezikshme. Sa më shumë bashkëpunim ekonomik midis vendeve, aq më shumë investime do të mund të thithë Ballkani Perëndimor. Liderët e 6 vendeve të rajonit u mblodhën në samitin e Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim. Në fjalën e tij, kryeministri Rama kërkoi që të nisë ndërtimi i autostradës që lidh rajonin me Bashkimin Evropian. Investimet në Ballkan ishin në fokus të takimit të organizuar nga Banka Evropiane për zhvillim dhe rindërtim, që mblodhi në Londër liderët e Ballkanit Perëndimor. Investimet e BERS gjatë viteve të ardhshme pritet të fokusohen në energjinë e rinovueshme. Qëndrimi i takimit mbështetej tek rritja e bashkëpunimit ekonomik rajonal si një mënyrë për të thithur më shumë investime. Kryeministri shqiptar Edi Rama nënvizoi projektin e mini Schengenit ballkanik si shembull më të mirë të punës së përbashkët. Dhe bëhet fjalë për 4 lirit e Evropës. Liria e lirisë së njerëzve, e lëvizjes së njerëzve, të madrave, kapitaleve, shërbimeve në rajonin tonë, ku ndërkohë që flasim në kufi, mandrat dhe njerëzit presin më shumë se 1000 vjet në vit, që nuk është efektive, besoj, dhe asnjë bergj, pra bergji në asnjë mënyrë nuk do të financonte një projekt ku pritet 1000 vjet në vit. Rama u ndal gjithashtu tek projekti i autostradës Adriatiko-Joniane, si një arterie që do të lidhte rajonin me Bashkimin Evropian. Ka vetëm një autostradë që na duhet të ndërtojmë së bashku, autostrada Ballkan Perëndimor, Bashkim Evropian. Dhe kjo është ajo për cilën kemi nevojë. Deri më sot Bersh ka investuar mbi 1.4 miliard euro në Shqipëri. Në strategjinë e saj për vendin ton, Banka vëren se Shqipëria ka nevojë të rrisë produktivitetin përmes thithjes së investimeve të huaja dhe zhvillimit të sektorëve si turizmi, manifaktura dhe bujqësia. Ditën e hënë, ndërkohë Fondi Shqiptar i Zhvillimit hapi tenderin për rehabilitimin e rrugës Vlorë-Orikum, asaj shëngjin Baks-Riol dhe segmentin që lidh Librashtin me Bulqizën, që do të kushtoj $50 milion dhe do të financohet nga Bergj. Presidenti Amerikan Donald Trump dhe bashkëshortja e tij Melania vizituan Taj Mahalin në ditën e parë të udhëtimit të tyre në Indi. Monumenti simboli dashurisë ishte ndalesa e dytë e vizitës 36 orëshe të kreut të shtëpisë së bardhë. Më herët, kryeministri Narendra Modi bashkë me 10 mijëra indianë të tjerë uruan mirëseardhjen presidentit amerikan pas mbërritjes në vendbindjen e Modit, Gujarat. Liderët e 2 demokracive më të mëdha në botë do të takohen të martën, por nuk pritet që të nënshkruhet ndonjë ujdi e rëndësishme. Trump mbajti edhe një fjalim për mira qytetarët e mbledhur në stadiumin e kriketit Moteras, ku tha se India do të ketë gjithmonë një vend veçantë në zemrat e amerikanëve. Liderit amerikan ndërkohë ju rezervua një pritje shumë ngjyrshme në qytetin verior të Agras, ku u përfshin kërcimtarë dhe të veshur si pallonja apo kuaj. Marash Kumbulla mbetet një prej talentëve më interesant futbollit evropian. Mbrojtësi shqiptar vazhdon të tërheqë vëmendjen e klubeve më të mëdha në kontinent, ku së fundmi garës i është bashkuar edhe Barcelona. Gjigantët katalanas janë gati të sfidojnë Interin, Juventusin apo Napolin për të siguruar shërbimet e 20 vjeçarit kuqezin. Kumbulla shihet si pasardhësi ideal i Gerard Piqué dhe blaugranat, po studiojnë mundësinë e afrimit të menjëhershëm të mbrojtësit shqiptar. Në këtë mënyrë, ylli kuqezin do të kishte mundësi që duke luetur për krah një prej shtyllave kryesore të ekipit, të përshtatej sa më shpejt edhe me mentalitetin blaugrana.
Mirë, Tanja Porja do të na përditësoj tani për motin në vijim. Mi mbrëma të nderuar shikues aty CNN, le të njihemi me kushtet e motit për ditën e nesërme. Do të vijojnë sonte gjatë natës, por edhe pjesën e parë të ditës së nesërme kthjellimet në të gjithë territorin shqiptar. Nesër në mesditë presim që vranësia të shfaqen në territor. Më të dukshme vranësia do të bëjë në pjesën e dytë të ditës së nesërme dhe kryesisht në mbrëmje dhe gjatë natës në skajin verior ku priten ndërreshje të pakta shiu dhe dëbore. Për sa i përket temperaturave, nesër vijojnë me një rritje të ndjeshme temperaturat kryesisht gjatë orëve të mesditës, duke bërë që në rang territori vlerat minimale dhe maksimale të luhaten nga 0 në zonat e thella malore deri në 19 apo 20 gradë Celsius, maksimum ky gjatë orëve të mesditës. Edhe kontinenti evropian gjatë ditës së nesërme do të mbetet me stuhi dhe reshje. Pjesërisht zonat perëndimore, por kryesisht veriu i Europës dhe rajoni i Balltikut, ndërkohë pjesa tjetër e Europës do të jetë me kthjellime dhe vranësia të shpeshta, por për sa i përket temperaturave, vjen rënje temperaturave në pjesën më të madhe të kontinentit evropian, do të mbeten me temperatura relativisht të larta, pellgu i Mesdheut dhe kryesisht Europa juglindore duke përfshirë dhe gadishullin e Ballkanit. Ky është parashikimi i motit për ditën e nesërme këtu në A2 CNN. Bashkë mirupafshim. Përditësimet për motin kanë qenë dhe informacionet e fundit për këtë hapësirë informative. Përpara se të ndajemi, u kujtoj dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com. Aty do të gjeni detaje nga zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj një natë qetë.